Me zë unë rjet, sfidat e caartmes është një nga konferencat më të rëndësishme ndërkombëtare që ANSA, Agjencia e Katërt për nga Masia dhe Rëndësia organizon në bashkëpunim edhe në mbështetje drejt për drejt të Ministrisë Jashtme të Italisë për çështje shumë mjetike që presin një basen shumë të rëndësishëm që është ai mesdheut. Komunikimi në mesdhe, ndërveprimi mes vendeve, institucioneve, kulturave, krijimi një hapësirë ku bazuar në resurset integruara krijon mundësi për lev të mirëfillt ekonomike në benefit të gjithë rajonit, janë çështje shumë të rëndësishme dhe ishte e rëndësishme që ishin edhe këto në fokus të këtij takimi të kësaj konference. Edhe prezenca në përmjet autoriteteve zyrtare të niveleve të larta, në përmjet ekspertve të nivelit të lartë, të vëndeve të mesdheut, që sollën realitetet të ndryshme të tyre, ishte shumë interesante dhe ishte shumë rëndësishme dhe shumë funksionale. Është hera e parë që Shqipëria merë pjesë në një tavolin të tilë, është shumë rëndësishme që të gjithë të njohin atë çfarë është Shqipëria sot, përsa i përket zhvillimeve të saj, përsa i përket potencialeve që ajo sjell, përsa i përket mundësive që krijohen dhe që ajo ditë të përthith dhe ditë të përfshi dhe ditë përfitoj për i tyre në një optik mesdhetare të shkëmbimeve, të bashkëpunimeve dhe të ndërveprimeve për të krijuar një të ardhme të përbashkët më të mirë. Është interesante gjithashtu të shohim se gjërat që përbashkësojnë ose janë përbashkëta për vendet e mesdheut janë shumë më tepër se ato që i ndajnë dhe këto lloj përbashkësirash janë mjete të mirëfillta, të fuqishme të zhvillimit ekonomik dhe të krijimit të një ambienti të ndërveprimeve sociale më frytëdhënëse. Faleminderit.